interesante dhe shumë emocionuese besoj edhe për ju ajo ndaj Limsat. Po, normalisht që do jetë një sfidë, një sfidë shumë e fortë. E presim një sfidë tillë, e dimë nivelin e kundërshtarit, por gjithsesi jemi përgatitur për të marrë më të mirën e mundshme. Nuk konsiderohet favorita në Vllaznia në këtë përballje. A diçka pozitive që ju ndërsoj? Jo, themi të vërtetën, do të jemi realist, skuadra e Elit është favorite. Jo vetëm për shkak të buxhetit apo ndoshta nga që ka marrë pjesë shumë herë në këto turre rregullisht, por edhe për shkak lojtarëve që kanë luajtur nivele të ëlta. Përgjithësi kjo zot thotë, ata janë favorit në letër, por ne do t'japim maksimumin dhe besoj dhe shpresoj shumë tek një rezultat pozitiv ditën e nesërme. Sa po konsumohet sa në telefon dhe servitore atë Limasol, fusha, stadiumi, ambienti, ku duket? Normalisht është një fushë e mirë, por realisht e Peqa nuk është ta më të mirë. Stadiumi Shkodër është shumë i mirë se kjo fushë. Gjithsesi për nesër nuk ka klasifikime, do të japim maksimumin. Është diçka pozitive shtyrja orarit, sepse në orën 5:30 ishin temperatura shumë ngjalta, tani në orën 8 është diçka ndryshe. Shpresojmë një paraqitje pozitive. Diferenca në pagesa por edhe në buxhet. Si do të mundohet Vllaznia ta rivalizojë këtë ajl? Shiko, nga njëherë nuk është shumë e rëndësishme se sa paguash, por është e rëndësishme kur jep shpirtin në fushë. Dhe nesër ne do t'japim shpirtin në fushë, pastaj varet se çfarë situata sjell ndeshja. Ne vim këtu për një rezultat pozitiv, nuk do të vim as pak të mbrohemi, do të vim të bëjmë lojën tonë. Atmosfera është shumë pozitive pas atij kualifikimi mrekullueshëm që bëmë në Shkodër. Qofim çfarë situata do të sjell ndeshja. Nisur nga seanca e fundit, kontingjenti i formacionit të parë, është okay? Është fiksuar nga ana e stafit? Po, është fiksuar gjithçka është në rregull për në përshtim të Dasilëve që është dëmtuar. Gjithë lojtarët janë në rregull. Faleminderit. Faleminderit.